Dua të ndaj kënaqësinë e iPad. Gjatë këtyre ditëve nuk kam patur kurrë në dorë një gjë më të mrekullueshme, më njerëzore, më miqësore, më të sofistikuar se iPad. Ky është kompjuteri që unë kam pritur prej 30 vitesh. Sigurisht.